2024, Në 2024, in the United States, në Shtetet e Bashkuara, the socialists tried to imprison socialistët u përpoqën të burgosen Donald Trump. Donald Trump. They failed. Dështuan. In 2025, Në 2025, here in Albania, këtu në Shqipëri, the socialists want to socialistët imprison duan të burgosen all of their opposition. të gjithë opozitën e tyre. They will fail. Do të dështojnë. Why? Gazeta prestigjioze amerikane Wall Street Journal raportoi se strategu politik Chris LaCivita, arkitekti fushatës fituese të presidentit Donald Trump në vitin 2024, është aktualisht i angazhuar në drejtimin e fushatës opozitare në Shqipëri. Gjatë një tubimi në Tiranë, LaCivita ju drejtua turmës me pyetjen kush është gati ta bëjë Shqipërinë të madhe sërish, duke huazuar retorikën e Trump. LaCivita, i cili ka një rol qendror në ringritjen e Sali Berishës në skenën politike, ka qenë aktiv në dërgimin e mesazheve, reklamave dhe organizimin e ngjarjeve politike për Partinë Demokratike, pavarësisht se Berisha përballet me akuza për korrupsion dhe është i sanksionuar nga SBA. Ai ka udhëtuar disa herë në Shqipëri dhe ka zhvilluar komunikime me diasporën përmes platformave online, ndërkohë që vazhdon të koordinojë pjesën më të madhe të punës nga Virginia. Sipas Wall Street Journal, LaCivita është kthyer në një figurë të njohur kontroverse në politikën shqiptare, ndërsa vetë pranon se ka ndarë mendimet e elektoratit. Ai ka krahasuar situatën e Berishës me ndjekjen penale ndaj Donald Trump, duke konsideruar të dyja si sulme të orkestruara nga kundërshtar politik. Ai ka akuzuar qeverinë e Edi Ramës për rritjen e çmimeve, për hapjen e krimit dhe për përndjekje të burgosurve kundërshtarët politik. LaCivita nuk ka bërë të ditur pagesën për angazhimin e tij, por tha se do të deklarojë publikisht pas zgjedhjeve, duke përshkruar si një angazhim të natyrës kombëtare.